Persona të pa autorizuar kanë qëndruar në qendrat e votimit ku kanë vëzhguar dhe mbajtur shënim persona që merrnin pjesë në proces. Kjo është një nga shkiljet që është konstatuar nga vëzhguesit e Komitetit Shqiptar të Helsingit, të cilët kanë monitoruar votimet në 8 qytetet kryesore të Shqipërisë. Prezenca e tyre në mënyrë të veçantë në ambientet jashtë qendrës së votimit, por në godinën ku këto qendra votimi janë ndodhur, mundet ketë bërë shkak për intimidim, për një vëzhgim tepër të detajuar se kush janë pikërisht zgjedhësit që do të votonin, dhe më pas për të identifikuar për qëllime partijake dhe politike zgjedhësit që kanë shkuar ose që nuk kanë shkuar për të monitoruar, për të ushtruar të drejtën e votës. Por pavarësisht numrit të pak të votuesve, drejtoresha e Komitetit Shqiptar të Helsinkit Erida Skëndaj tha se kjo nuk ndikon në certifikimin e zgjedhjeve. Nga pikpamja e të drejtës kushtetuese dhe të drejtave që parashikon Kodi Zgjedhor, çdo subjekt i çdo mundësia që brenda afateve që parashikon Kodi Zgjedhor pikërisht të bëjnë regjistrimin e tyre të marrin pjesë në zgjedhje. Pra nuk mund të quhen zgjedhje me standard monist, ato zgjedhje që japin mundësi të gjitha subjekteve të regjistrohen dhe të jenë pjesë e një procesi, e një gare konkuruese të një procesi zgjedhor. Skëndaj u ndarë në qëndrimin e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, i cili u akuzua nga opozita për polarizim politik. Ajo që na ka bërë përshtypje, pikërisht kanë qenë qëndrimet jo konsekuente që ka patur ky komision në drejtim të shpalljeve ose njoftimeve që ka bërë pikërisht personi i ngarkuar me përgjegjësi për të patur marrëdhënie me median dhe publikun, që ndërkohë është administrat e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve dhe nga ana tjetër e kryetarit. Një raport ullësishëm për gjetjet, Komiteti Shqiptar i Helsinki do të publikoj ditën e martë, pasi të përfundojë edhe procesi i numërimit.